Tani po përdori edhe një efekt tjetër te kjo video tjetër. Për shembull, për me bu punën ma shpejt është shumë ma mirë mi mësu emrat e efekteve që i përdorni mas shumti, për arsye se këtu e keni me kërku, do me thonë, efektin bazë emnet. Që për shembull tash nëse e klikoj që për shembull shkurtjesën horizontal flip, shikone këtu videon, kjo e bën reflektimin e videos. E marr, e bëj drag and drop këtu, shikone, video bëhet si pasqyrim, do me thonë, i ndrohet kandi. Shikoni, nëse mbylli efektin këtu, gjithmonë ku ta aplikoni një efekt, e keni me menaxhu efektin te efekt kontrolli, po doni më siguru që e keni selektu qatë klip që e keni dhonë efektin. Shikoni, nëse heki efektin, kthehet kjo qysh e ka pas këtë pozicionin e më hershëm. Po përveç sajna, për shembull nëse shënoj black, white, black, white, do të thonë që kum dul kjo, edhe nëse bëj drag and drop, shikone, video bëhet bardhëze. Kështu që është mirë mi provu se cilën efekt, edhe ato që i përdorni më shumë muni mi mësu emrat për mendje dhe bëni çdo herë tani më shpejt këto. Gjithashtu edhe këtu e keni mundësinë, shikone, përvreni videos mundi mi dhonë më shumë se një efekt, se e shihni këtu, do më thonë e keni mundësinë me menaxhu.